Policia e Shkodrës ka marrë dëshminë e shokut të Nart Polias që ishte në të njëjtën makinë me viktimën në momentin e vrasjes. Dëshmitari okular Jovan Mirashi, i cili fatmirësisht shpëtoi nga ky atentat pa dëmtime, ka treguar përpara policisë se kishte dalë me viktimën nga servisi për të provuar foristradën. Pak minuta pas daljes nga servisi, Mirashi dëshmon se është afruar në drejtim të tyre një person i veshur me të zeza, me motor dhe me kask në kokë, i cili fillimisht ka prerë rrugën, duke detyruar polien të ndalë mjetin. Më pas me qetësi është afruar makinës së tyre dhe pasi kanë nxjerrë nga xhaketa armën, ka qelluar me breshëri në drejtim të 35-vjeçarit Nart Polia. Dëshmitari tregon se e kishte pyetur shokun e tij përpara se të fillonin të shtënat se kush ishte personi që u preu rrugën, por Polia ishte përgjigjur se nuk e kishte iden. Gjithashtu dëshmitari ka pohuar se vrasësi që kishte një motor T-Max nuk e kishte hequr kaskën nga koka dhe nuk bëri asnjë komunikim me viktimën. Nga ana tjetër, policia dyshon se ekzekutori mund të jetë një vrasës me pagesë dhe se qitja e plumbave me breshëri ka qenë shumë e saktë, duke eliminuar vetëm objektivin, pa prekur shokun e tij që kishte në krah. Sipas policisë, ky fakt tregon se ekzekutori mund të jetë një person i përgatitur mirë me armët e zjarrit dhe se ka studiuar zonën, lëvizjet e shënjestrës së tij, si dhe mënyrën se si do të humbiste gjurmët, duke djegur motorin rreth 2 kilometra larg vendit ku kreu atentatin. Përveç këtyre të dhënave nga vendngjarja, policia dhe prokuria e Shkodrës deri më tani ende nuk kanë asnjë pistë mbi identitetin e autorit dhe as për motivet e këtij ekzekutimi të radhës në rrethin e Shkodrës. Ndërsa shokët e viktimës janë shprehur se ai nuk i kishte shprehur asnjë shqetësim përpara ngjarjes. Bëjmë plane për gjëra shumë të dhe nuk kena minimumin, nuk kena jetën tonë sigurt. Ne dje folme për planet që kena për sezonin turistik edhe për thejthin faktikisht. Në ushta kjo është, kishim bisedat më normale që kena pas gjithmonë isha dhe ajo djeshmja.